Dashi, juve që jeni në një lidhje do i konkretizoni të gjitha planet që keni bërë më herët dhe do ndiheni shumë herë më mirë. Beqarët nuk duhet kurrësi të hezitojnë të pranojnë ftesa sepse mund të njohin persona të duhur. Financat do të jenë të qëndrueshme. Demi, jeta juaj në çift nuk do të ecë ashtu siç e keni ëndëruar kohët e fundit. Beqarët do të bëjnë çdo lloj sakrifice vetëm që të fillojnë një lidhje me një person që pëlqejnë. Në planin financiar, falë ndikimit të madh të Neptunit, do jeni më të organizuar dhe do dini si të menaxhoni me kujdes parat që keni. Binjakët, jo vetëm që asi planet nuk do e turbulloj jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite, por do të keni edhe mbështetje të fortë të hënës. Për beqarët do të ketë dashuri me shikim të parë. Buxheti nuk do të jetë i keq. Gaforia. Venusi do pozicionohet keq sot në qiellin e dashurisë së çifteve dhe her pas here mund të lindin probleme e mosmarrveshja. Beqarët nuk do duan të bëjnë ndryshime në jetën e tyre dhe do vazhdojnë të mbeten vetëm. Financat do të jenë të kënaqshme. Luani. Ka mundësi që klima në jetën tuaj në çift të përmirësohet sot. Beqarët do jenë të kënaqur me takimet që do realizojnë dhe do preferojnë ende të presin derisa të shfaqet personi i ëndrave. Buxheti nuk ka për të qenë në gjendjen më të mirë të mundshme. Virgjëresha. Ditë shumë e qetë dhe pa asnjë aktivitet të veçantë ka për të qenë kjo e sotmja për të dashuruarit. Beqarët do të kenë vetëm mundësi për aventura kalimtare dhe pa ndonjë të ardhme. Buxheti ka për të qenë goxha i mirë. Peshorja. Do të jeni shumë kapricioz sot, ju të dashuruarit dhe partneri do e ketë të vështirë t'ua bëj qefin. Beqarët nuk do të jenë në momentin e duhur për të hedhur hapatet për të bërë ndryshime të statusit. Në planin financiar, më në fund do të gjeni zgjidhje për të gjitha problemet. Akrepi. Nuk do e duroni dot xheluzinë e partnerit tuaj gjatë kësaj dite dhe për këtë arsye mund të keni her pas here dhe debate me të. Beqarët nuk do të kenë fat në dashuri. Financat do të jenë shumë më të qëndrueshme nga më parë dhe do të jeni më të qetë në këtë sektor. Shigjetari. Ka mundësi të mos ia shprehni partnerit të gjitha ndjenjat sot dhe marrëdhënia mes jush ende nuk do të jetë në periudhën më të begat. Beqarët do të preferojnë aventura kalimtare dhe jo lidhje serioze, kështu që kanë për të kaluar një ditë mbushur me emocion. Financat do të jenë të favorizuara gjatë gjithë kohës. Britçapi. Ditë e këndshme dhe me diell do të jetë kjo sotme për ata që janë në një lidhje. Beqarët do i keni idetë dhe më të qarta dhe do hedhin hapat e duhura. Perspektivat në planin financiar do të jenë të shkëlqyera. Ujori. Duke parë pozicionimin e yjeve në qiellin e tuaj të dashurisë, marrëdhënia me partnerin nuk ka për të qenë plotësisht e qetë. Beqarët do të kenë një ditë plot ngjyra dhe emocion, dhe pse jo të gjithë të fillojë një lidhje. Buxheti nuk do të jetë i keq. Peshqit. Ditë shumë e paqëndrueshme ka për të qenë kjo sotmja për të dashuruarit. Beqarët duhet të presin ende disa kohë për të pasur ndryshime të ëndëruara. Buxhetin mbajeni nën kujdes gjithkohës.